Gjatë këtyre 4 muajve nga vendosja e moratoriumit të Pyjeve, Inspektoriati Mjedisit Shkodër ka vendosur 11 gjoba për kundravajtje në shumën e 300 milion lekëve të vjetra. Referuar këtë fakti që bëhet i ditur nga vetëdrejtori i këtij institucioni Edmond Tërthorja, në qarkun e Shkodrës së vjen të thyhet moratoriumi i Pyjeve duke shkaktuar dëme të konsiderueshme në masivet pyjore. Kemi marrë masa administrative, ligji e thotë qartë, pika 2 e moratoriumit që çdo lëvizje dhe ndërhyrje në fondin pyjor gjebitet me një mas për 5 milion lekë të reja për çdo person që ndërhyn apo transporton pa leje apo prej lëndë ndryshore. Deri tani keni 11 sekuestrime, të cilat janë 6 janë me gjoba me nga 5 milion lekë të reja sepse është shkel moratoriumi. Kurse pjesa tjetër është kapur në këto sekuestrime të tjera janë kapur në fondin pyjor, të cilat nuk janë kapur nga transporti, por prerje të lera në fond pyjor, të cilët i kemi sekuestruar dhe mandat të bashkisë në Fusharrës. Kemi bashkëpunuar edhe me bashkinë e Fusharrësit për transportin e këtyre lëndëve pranë pikave të bashkisë. Drejtori Tërthorja tregon edhe pikat më problematike, gjë për të cilën janë ngritur edhe posto bloqe të posaçme. Inspektorati i Shkodrës ka bërë inspektime të pasueshme pas një periudhe 2-3 muaj që kishim posto bloqe të palevizshme, por me kohë nga njëherë edhe të lëvizshme për efekt të parandalimit të transportit të kundërligjshëm të lëndëve dyshore. Dhe kemi pasur 3 posto bloqe. Kemi pasur në zonën e mesit, ku është rruga për Dungagjin, ku ka një problematik gjatë viteve për transportin e lëndëve dyshore. Kemi pasur malësinë e madhe në Dedaj. Kemi pasur edhe në Puk për eliminimin e 2 bashkive të tjera për mos transportimin e lëndëve dyshore të kundërligjshme. Ligji për zbatueshmërinë e moratoriumit të Pyjeve ka hyrë në fuqi që në mesin e muajit shkurt, ndërsa për të gjithë abuzuesit parashikohet masa administrative deri në 50 milion lekë të vjetra.